Rikthehen te Lashet për Olta Gjaçkën, ndonse i shpëtoi herën e parë heqjes së mandatit, duket se këtë herë ka pisk punën. Kushtetuesja pranoi kërkesën e PD-s dhe detyroi kuvendin që të rinisë nga e para procedurat sa i takon ligjshmërisë së mandatit të deputetes. PD pretendon se Gjaçka është në konflikt interesi pasi burri i saj ka dalë investitor strategjik. PS e refuzoi shkarkimin, por kushtetuesja shprehet e prerë se kuvendi duhet votojë pro kërkesës së PD-s dhe më pas do të jetë kushtetuesja ajo që do të vendosë nëse është apo jo legjitim mandati. Deputetët antar të Këshillit të Legjislacionit, Engeleda Libeja, Gazmend Bardhi, Dhurata Çupi, Sajmir Korreshi dhe Greta Berdeli kërkojnë nga kryetaria e kuvendit Lindita Nikolla thirrjen e mbledhjes së Këshillit të Legjislacionit të hënën orën 12 dhe përfshirjen e kësaj çështje në seancën plenare të datës 2 mars.